shpirë, po, nëse s'gaba e keni shpërndafja një edhe besoj që ka qenë një momentum i mirë fjalimi i ti për me kuptu që nuk është kusht në asnjë institucion evropian. Porve dhe do se nën të ashtu për para, apo jo? Se nën të ashtu për para, si pik. Po nuk e ka, nuk është muhu kjo. Asë njerë, po deshta me e kundërshtuat pjesën që nuk kërkohet, në më dhënë, me ngulm, nuk kërkohet asë me një dokument të posaqem që ne duhet të plëtsojmë këtë kusht në kuptimin asaj se nesër të antarësojmë në Këshillë të Evropës apo në Bashkimin Evropian. Kjo është çështje që shtetet e rregullojnë brenda vetë shtetit në interes përgjithshëm të jetës së qytetarëve të Republikës Kosovës, duke marrë parasysh vlerat që përfaqëson shteti ynë, vendi ynë, traditat tona, kulturën tonë. Këtë temë thuaj se po vazhdon pra zgjej reagime ndryshme. Kishte pas reagime së fundmi edhe ndaj një fotografie që kishte shpërndar kolegu juaj Agusholli, pra për atë pikturën, atë foton që ishin dhe 10.000 euro. E kështë shpërndar me pasaj edhe jo këtë, pra tem që po vazhdan të ketë reagime. Po, shiko, të paguash. Ose tem e edhe kundështimin e disa deputetve, jo vetëm nga Levizia Vendosi, si ka dhe të tjerë nga grupe tjera. Pra ndaj, ma herë të thash që është ajo liria dhe demokracia që e dadhon vendin ton me u shprej lirëshëm për temat e caktume që janë në interes të shoqënis ton. Kjo fotografi nuk është as piktur, nuk është diçka që le të themi mundemi një vlerë me i thonë spaku artistike. Është një fotografi, është kërë me 10.000 euro. Aparat të thjesht, shtetë 10.000 euro. Shtetë i jep 10.000 euro dhe unë nuk e pranoj këte. Unë personalisht si deputet, kjo nuk është kulturë e jonë. Nuk ka të bëj kurgjo me realitetin tonë. Pse e ka dhenë, si e ka dhenë, është përgjësi komisionis që ka vlerësu që kjo piktur të shpërblet me 10.000 euro. Nuk shoh kurfar element artistik në to. Piktura duhet me pas element artistik jemi to. Ky është një manifestim i caktum, gjoja për të drejtet e muhume. As kujtë sot nuk i mohon asin të drejtë. Se cili lirë shumë mundet me dalë me dorë për dorë, me qëfar do të bëj me jetën e ti privat. Fakt që ndrimet e juaja dhe të disa kolegëve të juaj të partisë, pra themi, e kanë në bërë një sinë një lojnë dare, pra me vetë vendosin, si që nërën aktualisht raporti, pra me vetë vendosin, e dim rastin e Ravecet, më nuk jeni kryetari degës atje, si që nërën sot raporti, a ka ftojet raportin, më tutja, apo përmirsim, edhe pse duket me këso deklarata është vetëm sa do të ftohen? Nuk, shpiko, unë menoj që Lëvizja Vendosje përtej shumë, le të themi, fortunave që ka kalu, këtë pjesën e demokratizimit të mbrendshëm të strukturave e ka më të theksum, po megjithatë ka shumë vend për me u përmirësu, edhe në këtë drejtim duhet pranoj realitetin që brenda një familje, si Lëvizja Vetëvendosje, ne jemi afru për arsye se shumica, shumicës i është afru hapësir për kontribu, për të shpre, edhe për të argumentu mendimet e ndryshme. Dhe kjo ka ndodhë në Lëvizja Vendosje me ko ka vështirësi që kuptohet, po nuk është që të duhet të shikojë në formë të grupacionit. Nuk është që se keni ashpërsu pak në disa raste edhe ashpërsimin, edhe ndaj ministra, edhe ndaj deputetve të vetë vendosjes, pra ka pas rast që keni lëshuar komplet në ledhin e komisionit, jo në basi jo, po kolegët juaj, pra, që është Eman Ramane në një rast e kështë lëshuar në ledhin e komisionit. Jo, tashti e përmendet edhe rastin e Ravecet dhe du më këthy. Ajo ka qenë gabim dhe vazhdojnë tjetë gabim, por e parafrazoj atë heqen e gipsit, po du me parafrazu, du më dhonë, është heqen e gips, tash është në gjitë ashti dhe aty kur është në gjitë është me i forës të shka qenë ma erët. Pra është një problemi të i kalum, për kësa e përket në anësime si deputet dhe i angazhum për aqko brenda një funksionit të tilë shumë të rëndësishën brenda organizatas. E sa e përket lëshimit të komisionit, këtu nuk e kalëshu edhe me mare, e kam shu edhe unë bashkë me te. Po për kërështë kja, pra, është kja qarja, qarja që po vire pashmangë shumë një farë formë. Ju e keni pa dhe arsye në largimit. Ishte një moment i caktum ku nuk ishte rëthon të përshtatshme për me vazhdu mbajtjen e mbledhes, për arsye se
ishte një konflikt i lehtë verbal midis Kryesusit dhe njërit prej deputetëve. Kryesusi ishte i po s'kishte të bëj asgjë me, le të themi, me një ministra, me diko tjetër të një pozicioni qeverisës. Kishte të bëj vetëm për një paknaci e shprehur me largim edhe normalisht si çdo individ, si cili në momentet caktume mund bëjmë dhe një lëshim, dhe unë mendoj që ka qenë një lëshim momentali, që është besoj te kalu dhe e si me vazhdojmë këtë. Apo shkoni drejt qarjes së pashmangshme, apo jo? Nuk ka qarjet pashmangshme. Sepse janë mja 7 deputet, mbaset që... Shiko, levizëve vendosje për i bënë shumë dobi që brenda grupit parlamentar të ketë edhe mendimet të cilat jo detyrimisht duhet të përputhen me çdo element që apo çdo ligj që vije në kuvend apo me çdo veprim të jashtëm të ndonjë ministri për ndonjë vendim të caktuar. Ne duhet kemi zonin ton kritik për shumë çështje kur ato nuk shkojnë në drejtimin e duhur. Unë kam ngrit shpesh çështje, le të themi për bujqësi, që nuk kam qenë i kënaqur për disa veprime që janë marrë në kuadër të këtij sektori, po s'do të thotë kjo që ne kemi çarje, le të themi, deputet me qeverin apo me lëvizjen. Ka se shita janë publik, pa këshit, vetë masa nga jush në ravec, e të tjera, pra shiet një... Por shiko, prap po e them, unë jam në një pozicion shumë më advolishëm se që kam qenë maherët. Maherët kisha dhe një përgjësi, apo dhe një barë shtesë. Mund të keni brenda kuvendit, por brenda vetë vendosës nuk keni pozicion aktualisht. Unë jam vazhdoj të jem deputet lëvizjeve vendosje. Jam antari i shtjellit të përgjithshëm të lëvizjeve vendosje. Kam një pozicion jashtëzakonisht të rëndësishëm brenda lëvizjeve vendosje. Hapësirën time të cilën e kisha në qendër atje në Rahovec, tash po e zhvendos.